friends. Welcome back and happy Monday. Today it's March 16, the one day before St. Patrick's Day. Kështu që another vlog. Wey, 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 ja ku jemi, ja ku jemi, ja ku jemi këtu, another vlog. Today is 16 March, dhe po filloj me një video tjetër kështu të pranverës. Today do t'ju tregoj, kemi qenë para disa dite në kapital, në kryeqytet, kemi shetit, kemi vizituar katedralen, kemi vizituar kishën tjetër që është aty, kështu që po lidhen tamam këto 2 ditë për St. Patrick's Day, edhe pa humbur kohë po vazhdojmë, do t'ju tregoj mbasi një pjesë këtu, edhe pastaj do t'ju tregoj këtu diçka, edhe tomorrow e kemi another video për St. Patrick's Day, today për St. Patrick's Day, edhe tomorrow për St. Patrick's Day. Po veshemi edhe po dalim. Shiko, o banesat këto, se sa të mbaja. Shiko, jam duke shëtitë edhe ndërtesa të mdhaja. Okej. Kapital. Te katedralet po shkojmë. Unë te katedrale jam hi mrena. Kjo pjesa që të shiko çfarë banesa thoja. Shiko se sa bukur. Mamma mia. Fantastik. Shiko rruga kryesore. Uj, shkojmë te katedralja. Okej, ja ku jemi tash in big cathedral Mother Teresa in Prishtina. Uuu, shiko se sa e bukur. Dhe do të shkojmë të hymë brenda atje ndoshta. Ja ku jemi brenda këtu. Dhe katedrala e bukur, qendra. Shiko, atje nalt e bukur dhe katedralja. Kështu. Shiko gjamat. Mother Teresa atje. Shiko. Të më tregu vizatimet që janë. Edhe këtu. Edhe këtu. Mother Teresa. Shiko vizatimet atje. Shiko atje kati i dytë është. Bazilika. Shiko. Se si jam. Bukur. Sa mirë. Shiko. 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 Shiko dyrt e mdhaja. Qirin për mi dhez këtë. Dhe këtë. Wow. Uji i shenjt. Shiko. Wow. Dhe kështut. Sa interesant këtë. Wow. Shiko nalt. Shiko tash jam dalën jashtë dielli, kryeqyteti, njerëzit dhe shiko, tani ka qelë edhe behari kështu edhe sa bukur sa mirë. Edhe qyteti kështu është. Shiko, zemra, heart. Fantastike. Shiko dielli, sa bukur në mes të kësaj këtu dhe jemi te sheshi. Fantastike. Sheshi. It's springtime. Shiko ku është tash përsëri. We back here. Edhe shiko dukojat që janë tu bo katedrales. Shiko the city. Wow. Mamma mia. Ja ku jemi edhe sot. Këtu Këndena është si vramt. Interesant, por këndej është sun, dielli dhe jemi te liqeni. Këtu interesant këtu. Uji, today Sunday, si që kom thonë, edhe është first Sunday of Rrëshenja. Uji dhe toka, qielli, kështu. Ne ka hecim. Shuta. Edhe sot jemi te liqeni këtu. Edhe është nxehtë. Jo, në që ku jemi këtu. Po, shiko, uji si po shkon. Ah, me fryn era. Shiko kjo pjesa këtu e reve, e pjesa atje është krejt e vranët. Staj këtu po dohet, edhe po vjen te dielli këtu. Të shota qëtu. Edhe këto tjerat këtu. Qëtët. Ja ku jam këtu. Afër lumit tani. Edhe lumi sot shkon shumë shpejt. Du. Koha u çel, u përmisu. E po shkojmë që atje te ura, pastaj po ulem. Po se jemi qëtu. Te kuj. Ndoshta nuk duket mirë, po ja ku jam këtu pranë lumit, jam ulë qëtu në shkallë edhe po rri po këqyrim. Tash po shkojmë ma poshtë që atje, të shohim. Uah. Si do të jetë. Po më bjen ujin. Telefonin në ujë. Jemi tu hec tani. Edhe po shkojmë drejt. Oh, era pak po fryn. Po shkojmë drejt urës. Ja, ku jam tani këtu edhe erdhëm, ju tregum së pari që kemi qenë në kryeqytet, pastaj edhe këtu sot kemi shetit, kryeqytet kemi qenë dje pardje, kështu që edhe sot këtu t'ju tregoj edhe qa kam bli, p'ju tregoj edhe që tashti qa kom bli një bluzë e do tesha edhe nga kryeqyteti një orë për fëmijët e vëllaut tim, p'ju tregoj e pastaj po lidhemi me mbrëmje kështu, e pastaj tomorrow ju tregoj qëto të cilët i kom marrë edhe qëto, apo shë, edhe ja ku janë tri copa qështët, edhe s'po di edhe tretën ku me qitë, Dosha që atje dikon, por shiko fleta të bukura, 99 cent, edhe ue, qështët, jo, edhe qështët, ose qështët, zhysh, edhe më bo një foto, edhe qështët, okej, qëtu pe lo një herë, se s'po di ku me qitë qëta, kom vendos qëtu, dhe qëtu dikun të isha qështu, po s'po di, p'ju kallzoj orën, p'ju kallzoj bluzën që kom ble, edhe çarapa kom ble, Sinsay edhe kështut. Së pari p'ju kallzoj qëtë orë që e kom ble për fëmijët e vllaut, shiko është ora e basketit, është me basketball, clock, edhe ata i pëlqejnë shumë, ndoshta i blejmë edhe disa drita kështu me topa me futboll ose basket për mi vendos, po e mirë që tash p'ju kallzoj edhe bluzën që e kom ble me të shkurta edhe çaropat. Ja ku jam tani këtu dhe kam fillu mi marrë sene të mora qëta 3 euro, 3 euro, shiko se sa e mirë sa small, në Sinsay, është, në këtë farë firmën këtu, edhe shiko se sa bukur sa mirë, 5 pak, është, më duket se s'po shihet, 5 pak të zeza, të shkurtura, fantastike, çarapa tani për verës, për summer, spring summer, edhe këtu janë 2 euro e gjys, 39 ka 32, kurse këtu 3 euro 39 ka 32 Sinsay, çarapa me të gata, 5 pak. Do më thonë 1, 2, 3, 4, 5, edhe këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 5, me 5, 10, edhe kështu. Shiko, koha e mirë e kemi qelë sot këtë She, bukur, mirë, shumë fantastik, edhe jashtë është shumë ngrohtë. Që kemi qelë, e tani, ka një kohë që e kemi qelë, po e mshelim, qështu, edhe kjo e këto pra. Qështu. Okej, sot po i vendosi edhe St. Patrick's, qëto edhe Happy St. Patrick's Day, qështu edhe s'po di ku mi lonën, po i vendosi qështut, po i vendosi St. Patrickun qëtu, edhe po e vendosi këto qëtu, që më pa të dyjat, qështut, edhe qështut. Ja, kështut, St. Patrick's, Happy St. Patrick's Day, edhe St. Patrick's, qështut. Okej, ja ku është edhe këtë, mirë. Shiko. Sa fantastik. Duke shikuar një film me pranverën, Spring. Edhe kemi ndezur sot qiriun për natën, the Eve of St. Patrick's, edhe ku është i gjelbërt këtu, dhe kështu që ja deti, kështu shiko se sa bukur po shikojmë, tulipanët i kemi këtu dhe ja ku jemi me qiriun. Edhe këtu po shijojmë këtë ambient. Jemi duke shikuar filma për pranverë, për verë, do më thonë koha si e vranës, si kështu, edhe jemi duke u kënaq, duke e prit St. Patrick's Eve, dhe kështu që tomorrow me St. Patrick's Day, dhe vetëm po du me përfundu videon edhe shihemi tomorrow me new video për St. Patrick's Day. Today is St. Patrick's Night, edhe kështu Eve, edhe diçka tjetër kështu të lidhje me këtë. Kështu që po përfundojmë edhe po shkojmë po flajmë. Kjo është pra video sa kem pregatitur edhe për këtë ditë të natës së Shën Patrikut. Gjithë ju që i pëlqen video mi bëni like, bëni subscribe për më pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow.